Dashur qytetar, dje në emisionin investigativ Pluk, u bën publike disa fakte shumë të rënda në lidhje me inceneratorin e Elbasanit. Kjo afer korruptive i ka kushtuar buxhetit të shtetit 27 milion euro. Në janar vitit 2022, Gledian Latja mori në administrim këtë karakatin duke siguruar qytetarët e Elbasanit se impianti punonte dhe se aty do të përpunoheshin mbetjet. Kam denoncuar publikisht disa herë atë karakatin dhe po publikisht kryetari bashkisë Elbasan ka përgënjeshtruar duke u shprehur se inceneratori është në punë. Faktet flasin krejt ndryshe. Sipas përgjigjeve zyrtare të kompanisë Eko Elb, dhën emisionit Pluk, në shtator të vitit 2023, inceneratori Elbasanit ka prodhuar vetëm 75.9 megawatt që nga momenti i marjes në dorëzim. Si pas të dhënave të kartës teknologjike të impiantit, kjo përkthehet në 29.4 orë pune ose në 1.23 ditë. Pra, në 660 ditë administrim nga bashkia Elbasan, ai impiant ka punuar vetëm një ditë të vetme. Për të mbuluar këtë afer, sigurisht zgjidhja ishte vënja e zjarrit, për cilin edhe sot nuk ka asnjë fajtor. 27 milion euro të vjedhura nga kjo strukturë kriminale dhe asnjë nga fajtorët kryesor nuk është vënë para drejtësisë. Gledian Latja sot duhet të ishte i akuzuari kryesor, pasi ishte firma e tij që pranoi këtë karakatin. Ai u merr sot dhe çdo ditë qytetarëve të Elbasanit 25 euro për ton për depozitimin e mbetjeve. Edhe pse impianti, si shprehen ata vet, është në remont prej 2 vitesh. Partia Demokratike dhe unë personalisht, zbashku me grupin e ekspertëve, do të nisim shumë shpejt një tjetër kallëzim penal për inceneratorin e Elbasanit. Prokuroria, që deri dje mbrojti të gjithë fajtorët, sot nuk do mundet më ta bëj një gjë të tillë. Nga Edi Rama e deri tek Gledian Latja do të mbajnë përgjegjësi për këtë afer që filloi me firmosjen e kontratës, por vazhdon me vjedhjen e qytetarëve të Elbasanit. Inceneratori i Elbasanit nuk djek mbeturina, por parat e taksa paguesve dhe qytetarve të Elbasanit dhe të Shqipërisë. Spak duhet lëviz dhe thëras të hetoj dhe të qoj para drejtësisë zhvatësit e pasurive publike. Në vend gjuetis shtrigave, kundër opozitës dhe liderit saj, duhet bëjt detyrën për cilën është ngritur hetimin e krimit dhe dënimin e kriminelve të veshur me imunitet qeveritar. Faleminderit.